35 minuta dhe ka qenë një takim në të cilin kam parashtruar pikpamjet e mia për momentin politik ku ndodhet vendi dhe po kështu kam pasur mundësi të shkëmbej disa mendime mbi situatën aktuale politike me presidentin. Pra asgjë misterioze, asgjë e fshehtë, asgjë që i mbatë fshehtë publikut. Ka qenë një takim normal ku kemi bashkëbiseduar për një kohë gjatë. Nuk kishte ndodhur kjo për mënyrën se si unë si kryetari i Partisë Demokratike dhe kryetari i opozitës shoh zhvillimet politike në vend. Keni shkëmbyer pikpamje, si thua sot njëri nga kolegët këtu. Faleminderit që ishit në lidhje. Në kuptimin që unë kam parashtruar pikpamjet e mia dhe padyshim kam dëgjuar disa prej pikpamjeve të presidentit. Asgjë e pa bërë publike, qoftë nga ana ime apo qoftë nga ana ti në rast të momente të ndryshme. Vetëm kësaj radhe patëm momentin në ti shkëmbenim këto bashkërisht gjatë një takimi në presidencë. Unë ju falenderoj që ishit në këtë lidhje me mua. Faleminderit ju dhe punë të mbarë.